Moderatoria Ori Nebiaj foli sot në programin e saj lidhur me emocionet për mandatin e deputetes. E vërteta është që më dridhen gjunjët për çdo vot për ata që më zgjodhen mua si deputete. E gjitha analiza dhe strëmbullimi që kam e kam vetëm për këtë gjë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket sikur të gjithë përmendjet që janë bërë këtij emisioni në arenën e Kuvendit, sikur thirrën njëra tjetrën me aq energji, aq shumë sa e kanë përmend emisionin në parlament, më duket si trajnim tani, ka thënë Ori gjatë programit. Ori ka bërë më herët një reagim në rrjetin e saj social Instagram lidhur me mandatin e deputetes së Partisë Demokratike, por se çfarë do të ndodhë më tej pritet për t'u parë. Thank you.